Situata në aksin kombëtar Librazhd Pogradec në vendin e njohur si Arrat e Gurrës është përkeqësuar ndjeshëm gjatë orëve të fundit, duke detyruar autoritetet ta shpërsojnë masat për sigurinë e qarkullimit. Pas vlerësimit në terren, autoriteti rrugor shqiptar ka vendosur ndalimin e lëvizjes për mjetet e tonazhit të rëndë dhe autobusët në këtë segment rrugor deri në një njoftim të dytë. Vendimi është marrë për arsye sigurie për shkak të agravimit të rrëshqitjes së dheut dhe thellimit të çarjeve në trupin e rrugës. Një ditë më parë në të njëjtin segment ishte aplikuar kufizimi lëvizjes me një korsi me kalim të alternuar të mjeteve dhe vendosje semafori për disiplinimin e trafikut, pasi çarjet e vjetra dhe ato të reja ishin thelluar, duke rritur ndjeshëm me rrezikun për përdoruesit e rrugës. Autoritetet u bëjnë thirrje drejtuesve të mjeteve të tonazhit të rëndë dhe operatorëve të transportit të shmangin këtë aks dhe të përdorin rrugë alternative deri në stabilizimin e plotë të situatës. Por rrugë alternative në këtë segment nuk ka. Sipas burimeve zyrtare, çdo masë e marrë ka si qëllim garantimin e sigurisë së jetës dhe parandalimin e incidenteve të mundshme në këtë aks të rëndësishëm që lidh zonën e Librazhdit me Pogradecin dhe mëtej juglindjen e vendit.